Me Tami Kono në studio Anita Beqira e Denardo Neziri duke folur për çështjen e xhelozis, për xhelozin mes një çifti, një burri dhe një gruaje, pra bëhet fjalë për marrëdhënien e dashurisë. Ju referuam në pjesën e dytë të emisionit, insertit dhe studimit që na tregonte se tek vajzat vjet re një xhelozi e përgjeshme quhet, ndërsa në rastin e djemve bëhet fjalë për emocione të shtuara më të rënda mes diskutimesh dhe situatash. E pranojnë deri diku në studio Tami me Denardo xhelozin, për Anitën është vetëm shenjë pasigurie, por në tre situatat e mbetura, po apo jo. Kur kam qenë në gjimnaz, jam bërë xheloze apo xheloz për fiksimin, por nuk e jepja veten dhe sillesha edhe më indiferent në atë moment. Se tani flasim neve, po okay, i kujtojmë pak. Uf, më po këtu Denardo. Direkt. Në gjimnaz tani, e kujton, e mban mend? Po. Po. Mbaj mend. Po. Po apo jo? Jo, e di çfarë mbaj mend. Ta bëlën një herë, po apo jo? Do ta ngër po jo, Anita? Jo, jo, as në gjimnaz. Jo, se, jo. Të, jo. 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 Tani. Ajo që mbaj mend është që të gjithë ata që më njohin, unë kam mbaruar ekonomikun dhe normalisht në një brez kur kam shkuar në ekonomik, kemi qenë 7 çuna dhe 240 goca. Me thënë drejtën, pak xheloz vet, por më shumë bëheshin xheloz tjerët. E kuptova, e kuptova. Ani kam si më qe. Jo, jo. Me çun muslim shyrë. Jo, po për faktin që ishin 7 me 240 raport. Ishte shumë raport i frikshëm. Jo, ishte raport i frikshëm, po drejtën të. Nuk kishte shans sepse kishte shok gjithë, thoshë kjo është tokë xanun këtë çuna. Ishin ndar ato. Territori im këtu. Denardo. Në shkollë mesme po. Po. Ke bukur. Nuk ke moj, patjetër. Ka ngjarë? Patjetër. Ëh. Po do më thënë, thjesht, i mbaja, thjesht e kam bajtu për vete, i shkoja nga pas, do më thënë, mundohet që t'i bjesha sa më shumë në sy, që t'bëhesha më interesant se personi tjetër, e vuaja këshu së bronqmi, do më thënë, janë këto komplekset e moshës, është e natyrshme, do më thënë, është proces, a që ndodhë njetë, dilja për para pasfyrë, shumë monolog me vete, ore, pse? Dhe vrisja mondin, pse? Shumë i pashëm, do më thënë, i bugur, pse, ku, si, që shtek, do më thënë, mundohesha domethënë të kuptoja shumë e shumë gjëra domethënë që vetëm. Mirë, në adoleshencë është e kuptueshme që kemi pasiguri, kemi pasur, më saktë pasiguri. Me Anita jo, ama stoike. Jo, jo se e nisi në pjesën e shkuar duke thënë që okay, kur kemi qenë ne, kur kemi qenë të vegjël, jo, sepse është e kuptueshme. Se nuk dua ta them se duket kështu sikur shes mend tani, por un kam qenë e përkthyer nga fati për shkak të shtatërcisë time, domethënë dhe nuk më ka ndodhur kurrë që dikush unë ta kisha qejf mos të më kishte qejf njësoj. Kështu që dhe kur ti e di që dikush që të ka qejf, ti pastaj ke avantazh. Qartë. Gjeta, Anita. Rasti Anita nisi edhe një çik specifik se kandidati të paktën duhet të jetë 2 metra. Anita e zbuloi që në fillim atë mentalitet me atë që kishte, domethënë anë në vetë, domethënë e kuptoi që shiko. Unë nuk jam xheloze sepse për shumë arsye dhe normalisht ka ato arsyet e veta dhe edhe shumë mirë bën që nuk është xheloze, kupton? Ama tha në momentin saktuar që e shikoi të arsyeshme ta kur shkoi në shtëpi tha mendohet mirë. Tha, normal. Unë bëj sikur nuk më intereson shumicën e kohës, por në të vërtetë monitoroj dhe syt bëhen 4. E, këtu e prisja po Arnita. Qose do thoshe jo, Kishte një problem. Po Tami, po Arnita. Ma bëj edhe një pyetje tutem? Bëj sikur nuk më intereson, pra sikur nuk e kam mendjen, por në të vërtetë monitoroj situatën. Syt 4. Big Brother tha po ju po zgjon. Po këtu. Si mos e ke lojë. Po. Kjo është po. Kontrolloje mos e ke lojë thot. Tami, pse Tami? Jo, jo. Apo duhet t'jesh gjithkohës vigjilent? Po sigurisht, si vigjilent, më. Qa të thotit, ta morin bukën nga goja, me interesim. Hajde. Unë kur isha atje në shkollën ekonomikës, nuk isha halë dhe gjithë qunave tjo. Isha halë sa dinë që ke dera, ishin kështu gjithë. Gjithë aty. Se vinin nga shkollat e tjera, aty pasaj. Vishin gjujtësat. Ta mi ishte në parajs vetë. Po, pra. Edhe pse thash jenë që bojnë kështu, thash. Mos më kam nga trune i venë, s'ka mundësi, thash. Nuk për shofa si qunë. Arnita, unë ta thash, unë jam vëzhguese shumë e mirë, por do më thënë, i ngrë antenat e mija vetëm atëherë kur diçka kam nuhatur. Në të kundërt, jam shumë e qetë.
dhe ka dhe i gjithë bita, dhe ti falë gjatësis, i ke antenat e mija. I keme shumë, i jo, kapi në valet. Nuk ka nevoj ti ngrërë shumë. Po bëjë, jo, i kapi në valet shumë shumë mirë. Leonardo. Ndo njerë ndodhë instiktivisht, kjo lojgjoje. Por za kërësisht, do më thënë edhe unë, kur shikoj që diçka, do më thënë, te prohet më shumë se ç'duhet. Kjo se ç'duhet, sa duhet, kush e vendose? Ndonjëherë them fundja është shumë gjë e bukur, domethënë që të pëlqesh se unë e thash, është gjë shumë e bukur. Ndonjëherë them, ore po prit pse ku si qysh tek, domethënë kompleksiteti i njerëzit. Por që po, domethënë po, syt katër. Ndodh instinktivisht. Duhet se ta marri bukën nga goja tatami, duhet se ti se kupton për shembull ndonjëherë në për ambient edhe që janë ambiente jo shumë për çifte. Ndodh. Çka këtë ambiente jo për po, çifte po, shko ke ti? Stadium? Stadium e kanë mendjen te topi se ka njëri. Ça po më tani se dolim kushën. Ke liçeni, ka ambiente sa dush. E fundit se kemi mbaruar me minutazhin. Kush thot që nuk ndjen xhelozi, gënjen. Është një ndjenjë pashmangshme për atë që do. Ktu na kthen edhe një herë nga fillimi dhe Arnita. Jo. Jo. Sërish thot jo, Tami thot. Hajde, po them jo. Si jo, ta marrim bukën nga goja. Denardo? Shiko, xhelozia sigurisht që ka. Çdo njeri e ka emocionin e xhelozisë, për binçin, se është për binçin, është që e ka për brenda, nuk diskutohet. Super për binçin. Është hipokrizia më e madhe që të dalë dikush thot nuk kam xhelozi. Absolutisht xhelozi ja, ka. Jo, besoj jo. Po mos e, domethënë nuk është personale, edhe kjo është një çik problem, domethënë se për fakt jo, se nuk ke. Jo, nuk është problem fare. Xhelozi, po thash jo, si në, jo në si doza më fal. Anita, ta matëm ty, e ke pak, ne edhe ke pak. Ke pak. Ke rregull. Ke pak por ke rregull, e ke pak. Thash unë thash ndodh janë emocione. Tash mos tu që s'ka fare. S'ka fare, harohet më bëp. Po duhet të kesh thonë një gjë. Po sigurisht. Vetë diçka duhet ta provokosh. Vazhdon diskutimi ku merr fund. Ndonjëherë diskutimi për xhelozin. Faleminderit Denardo, faleminderit Anita. Tami, juve që na ndoqët e vazhdon diskutimin neve kur dalim nga studio. Ju në shtëpi tuaja, si gjithmonë takohemi nga Hëna në të Premte, këtu ku ka, veç një ftesë në orën 5, Top Channel.